Pse nuk e mendoj më par Ali Beaj që duhet të tërhiqej nga kjo për t'i dhënë rrugë Vulës? Se sigurisht se ishte ky moment i duhur? Ishte një moment i duhur, sepse baza e Partisë Demokratike kërkon një bashkim të Partisë Demokratike, nga ana tjetër Berisha kërkon një bashkim të Partisë Demokratike, e në fakt ka dështuar, sepse ai erdhi me një slogan më të hapur, më të bashkuar, më të fort. Në fakt ka dështuar. Dhe foltorja, sepse ju i thoni kryetari historik apo kryetari i Partisë Demokratike të Shqipërisë, në fakt nuk është kryetari i Partisë Demokratike të Shqipërisë, është kryetari i foltorës, i pa regjistruar, apo ndërtim pa leje. Thanë me fjalë popullore. Dhe kryetari i Partisë Demokratike, ushtruesi detyrues se kryetari i Partisë Demokratike është zoti Enkelet Ali Beaj. Kryetari i Partisë Demokratike të Shqipërisë në gjykat është zoti Lulzim Basha. Pas tërheqjes së zotit Ali Beaj apo Partisë Demokratike tek vendimi zyrtares, po themi, zyrtare, tek bashkimi i 17 korrikut me 18 dhjetorin, tani gjykata e pushoi si çështje dhe çfarë mbetet në fuqi? Mbetet statuti 17 korrikut që certifikon përfundimisht edhe një herë zgjedhjet e bëra me të Partisë Demokratike zyrtare dhe kryetar të Partisë Demokratike, zotin Lulzim Basha.